Në seancën e parë të gjyqit, kundër komandantëve të luftës në Kosovë, prokuroria specializuar në Hak ka dalë edhe një deklaratë të çuditshme kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, e cila ka habitur mediat në Prishtinë. Prokurori Halling, duke prezantuar strukturën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, përmendi edhe sulmin e 12 stacioneve policore serbe në këto deklarata të çuditshme. Prokuroria tha se në vitin 1997, UÇK arriti në një pikë ku mund të kryente sulmet orkestruara ndaj ushtrisë serbe dhe në të njëjtën kohë të ushtronte presion mbi mbështetjet e LDK-s. Prova sipas prokurorisë tregojnë se në vitin 1997, UÇK sulmoi 12 stacione të policisë serbe me granata hedhës. Prova thot prokuroria tregojnë se sulmi u organizua nga Recep Selimi, teksa u ndihmuan nga Thaçi dhe Veseli për të siguruar armët, por deklarata e prokurorit nuk mbaron me kaq. Ai madje lidhi këto sulme edhe me masakrën që Serbia krijoi më pas në Likoshan dhe Qires, duke thënë se pas këtij sulmi, forcat serbe nisën masakrat. Pas sulmeve të UÇK-s, forcat serbe nisën një aksion në Likoshan dhe Qires që çuan në humbje të jetës së civilëve. Pashtu forcat serbe në vitin 1998 sulmuan Adem Jasharin duke vrarë atë të gjithë familjen e tij. Kjo ngjarje kishte efekt nxitës në Kosovë, deklaroi më tej prokurori gjykatës speciale në Hag. Deklaratat vijnë sepse sipas avokates Femnie Gashi Bytyçi, Serbia ka kontribuar me prova në gjykatën speciale, si pasaj Beogradi zyrtar synon që të barazohet lufta e Kosovës me luftën e Serbisë vrastare.